Nuk do të jetë hera e parë që hapësira krijuese BONEVET në Gjakov do të mbajë kampin pranveror, i cili kësaj radhe do të zhvillohet prej datës 2 deri më 6 prill. Të interesuarit mund të zgjedhin të bëhen pjesë e kampit Festoj Gjelbërt ose atij Art në Makineri. Organizatorët na thanë se përmes këtij aktiviteti fëmijët do të mund të shijojnë çdo mister të natyrës, shkencës, ekologjisë, si dhe punës me dru. Të gjithë pjesëmarrësit kanë më mësuar më shumë rreth ekologjisë, rreth natyrës, çysh është na mi mbrojt ambientin, edhe sapo ndikon gjitha mbetyrinat që i hudhim, gjitha mjetet që na mujim i riciklu, sa ndikojnë ato për të ardhmen, për ambientin, qytetin tonë. Synimi kampit outdoor apo Festoj Gjelbërt është zhvillimi i aktiviteteve të ndryshme në natyrë me qëllim të ngritjes së vetdijes për mbrojtjen e ambientit. Fëmijët nga mosha 11 deri në 13 vjeç do të eksplorojnë natyrën, por në të njëjtën kohë do të zhvillojnë edhe eksperimente të ndryshme. Dita e parë pak a shumë ka me qenë për me mësu të fëmijët të ndjenin e përgjegjësisë, si është domethënë për me ndot ambientin. Dita e dytë ka me qenë aktivizëm, ku kanë me pastru njërën pjesë të lumit krena. Dita e tretë ka me qenë mbjellje, ku kanë më mbjell lule në parkun Alipodrimja. Dita e katër ka më konë shumë atraktive. Fëmijët kanë me bo reciklim të rrobave, të cilat kena mi mbledh në BONEVET. Dita e 5 ka me qenë një lloj aktivizëm në qarshin e Gjakovës, qarshin e vjetër, ku fëmijët kanë me jap mesazhe kundrejt gjelbrimit në Gjakov. Ndërsa brenda kampit indoor apo Art në Makineri, fëmijët nga mosha 14 deri në 16 vjeç do të kujdesen që të ndërtojnë shtëpi të vogla prej druri, të cilat më pas do të shërbejnë në formë të bibliotekës së hapur. 3 të tilla do të vendosen nëpër qytetin e Gjakovës dhe me librat që do të vendosen në to do të mund të shërbehet çdo kush. Kampi do të mbahet brenda hapësirës BONEVET dhe ka për qëllim ndërtimin e disa librarive ose bibliotekave të hapura që ne ju referohemi. Këto biblioteka të hapura do të vendosen në pjesë të ndryshme të qytetit dhe ideja e këtyre bibliotekave është që të krijojnë një lidhje mes komunitetit dhe ta ushqejnë edhe më shumë dashurinë që Gjakova ka për leximin e librave. Ideja e bibliotekave të hapura është që secili mundet më shku mi marrë një libër dhe mi dhuru një libër. Në BONEVET thonë se përmes këtyre 2 kampeve fëmijët do të bëjnë qytetin e Gjakovës më të bukur, por edhe do të zhvillojnë veten. Aplikimi për të qenë pjesë e kampit pranveror në BONEVET është i hapur deri më 30 mars.